Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe të Konfiskuara dhe kryeadministratori do t'i krye vetë procedurat e shitjes për pasuritë e sekuestruara dhe të konfiskuara, si dhe lidhje në vijim të kontratave përkatëse, referuar ligjit për ankandin publik. Në një projekt ligj që nxjerr për konsultim publik nga Ministria e Brendshme, theksohet se Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe të Konfiskuara ka zhvilluar ndjeshëm kapacitetet e saj institucionale, administrative dhe teknike. Në kuadër të kësaj rritjeje funksionale, është vlerësuar e arsyeshme që procesi i shitjes së pasurive që agjencia administron të kryhet tashmë nga vetë institucioni. Duke qenë se administrimi i plotë i këtyre pasurive përfshin edhe fazën e shitjes, është e arsyeshme dhe logjike që i njëjti institucion që i menaxhon të çojë deri në fund edhe procedurat e shitjes për të garantuar koherencë, transparencë dhe përgjegjësi të unifikuar në çdo fazë të procesit, theksohet në projekt ligj. Sipas dokumentit, përfshirja e një institucioni të dytë në proces ka krijuar deri më sot vonesa të ndjeshme në përmbylljen e procedurave të shitjes dhe kalimin e të ardhurave në buxhetin e shtetit. Kryerja e procesit nga vetë agjencia do të mundësojë menaxhim më të shpejtë të aseteve, reduktim të burokracive dhe rritje të efikasitetit financiar. Transferimi i funksioneve të shitjes tek agjencia shmang duplikimin institucional, ul kostot administrative dhe mundëson përdorim më efikas të burimeve njerëzore dhe financiare. Në vend të dy institucioneve që kryen veprime të njëpasnjëshme për të njëjtin proces, përgjegjësia përqendrohet në një ent të vetëm. Një shumë praktika ku agjencitë homologe për administrimin e pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara ushtrojnë vetë proceset e shitjes si pjesë e zinxhirit të plotë të administrimit. Kjo siguron transparencë, gjurmëshmëri dhe menaxhim profesional të ciklit të plotë të pasurisë nga sekuestrimi deri në shitje dhe transferim të ardhurave. Sipas hartuesve, projektligji vjen si rrjedhojë reformës gjithëpërfshirëse qoftë për territorin, nga përdorimi eficient i ndërtimeve pa leje të konfiskuara, ashtu edhe për mirë administrimin e pasurive si monedat virtuale, të cilat ndikojnë drejt për së drejti në rritjen e të ardhurave të buxhetit të shtetit e në vijim të përdorimit të tyre për interes publik dhe social.